Me lëshu ka pak. E për një farë Sokol Halili që po e shon gjeneralin a është. Shisha, as Sokol Halilin nuk e njoh, vetëm e nuk e njoh, po veç e kom po në për. Po, vetëm që kom po kështu se njoh. Mirë sot u po paj problemet që kanë mes veti, unë ato probleme nuk e di, i kanë do probleme të vogla, nuk o mirë me i botnoja, nuk o mirë me sho, nuk o mirë me fy. Mu, veç një i marrë mi lushto këtë lakmi. Kur, hala, nuk e kom po një mesazh që ka sho një njeri, në Facebook, a në TikTok, a kon, as me fy, me fjolla, diçka. Personalisht ai. Po e vërtet. E, edhe burri do të mi mbajt qëto sene. E këta nuk është mirë me fy kërkonin, gjithkush ka fëmi, gjithkush ka sebepa. Që shi do këtë sen për i dikur kur më shonë mu, e kom qikën 40 vjetë për pjetë, i kom fëmin tonë të rritën, thotë, që marrë po mama të të babën, i kom djallin, e kom nipin, i kom ato. Edhe që të dorën zemër, që s'ta kona më ta bu dikush, më se bë kërkuj. Është shumë e vërtetë. Po, komandant, ti ke marrë pjesë në tri lufta? Unë e kom marrë pjesë tri lufta. Po? Kom marrë në UÇK. Po? Preshevë, Bujanoc, Medvegjë. Edhe në Maqedoni. Po. Je themelusi i AKSH-së? Po, e vërtet është, kom qenë burrë për themelusi e AKSH-së. E kom bujtë burgun. Armata Kombëtare Shqiptare. Po, kom qenë pjesën veriore të Mitrovicës, në burg 2004, në 6 muj ditë, ku ma kanë akuzu për terrorizëm. Edhe ju kum përgjigj, Armata Kombëtare Shqiptare nuk është organizatë terroriste, po është një ushtri për bashkimin e trojës shqiptare, edhe nuk do të zhduket kurrë, po do të pushon. Tash është koha që e kemë ushtrinë tonë, policinë tonë, edhe nuk ka nevojë mu shfaq kërkon. Po. Pra, mu prit rreziku që sulmohet Kosova nga një shtet. A jeni të gatshëm mu vesh? Do më thonë që jem të gjithë gatshëm Me ju bashkangjit ushtrisë tonë. Nashta edhe me themelu një AKSH të re, nëse është nevoja? Për, shiqa, pa u formu bashkimi i trojës shqiptare, nuk ma merr menja mu që do të ka lëvizje të armatës kombëtare shqiptare. Jo. Jo, se kem ushtrinë tonë, të rregullt e kem, i kem policinë tonë. S'kem nevojë më për AKSH, po e kem ushtrinë. Nuk kem nevojë, shembull, po e bojmë armata kombëtare shqiptare, mu shpall, mu kërkon veç rast lufte. Veç rast lufte, po. E mjekrën, pse e boni, komandant, se thamë edhe ma herët, Shiqa, mjekrët? Mjekrën, me të kallzu drejtën. A e bon që je fetar, apo jo? Jo, s'e jam as haxhi as hoxhë. Prej lufte kam, e du haxhin, edhe du hoxhën, edhe e respektoj, po mos më merr për politikë. Po, a? Po, edhe e kam prej luftës, pe atëhershit mu nuk e kom mjekur, vetëm që E rregulloj, nuk e lo fort tepër mu rrit. Më nënë me mua si taze. Kryesurja, kryesurja muslimani. Muslimani edhe si bi pishmon kurrë. Po. Nashta s'muj me allo. Çka në çka nuk mund nuk muj me allo hakun tana. Ë çka i saj përket faljes e ngjinimit të tana do sene, po si bish nuk i bi pishmon kurrë këtë fe. Ma ka lo baba, ma ka lo babgjyshi, ma ka lo katragjyshi, ma ka lo stërgjyshi. E për këta që po konvertohen, çka mendoni për lëvizjen? Edhe këto, këtë fe jam, këto nuk e lëshoj kurrë. E çka mendoni për këta që po konvertohen? Shisha, ai munohet mu bo katolik, po ai mas pari mu bo shqiptar, tani mu bo katolik. E mu ma merr men që nuk janë ata as shqiptar që Pse? Që bojnë këso senesh. S'bo me bo përçarje. Duhet me ditë se shqiptarët i ka katër fe. E kem fe islame, e kem katolike, e kem ortodokse, bektashane. Po, bektashane. Po. E tash, na duhet në këto fe tonë me respektu. Shumë e vërtetë. Me respektu fe të tyne, edhe ata fe tona. Pse? Na jem një komb shqiptar, një flamur e kem. S'ka tjerë flamur, ajo flamur i kombit. E kem të shtetit, pa është i kombit. So, derdh shumë gjak për ta. Edhe s'bo me nënçmu. Edhe këta, do të mi lo fetë hoxhallarët, edhe priftat. Ai në xhami do të më shku me mësu, qysh më falë, me najtë mire, qete, do sene të mira. Politika në xhami që i vynë. Sen. Politikën do të me lo. Politikën, ka kush udhëheq politikën. E këta problemet e mëdha po i bën qitu. Mirë po, e, kur po vjen vakti me dek, Hoxha po që të nëllej. Apet të thret hoxhën te vorri. Apet pa hoxhë po ban. O mos i noti ja kom hoxhë vetë që duhet me ronë dortina. Bravo, vite, bravo. Hey, po, e përmene politikë shumë herë, po, ne ka thonë Dritan Gëngjoj një mesazh në emisionin tim, edhe ka thonë që Kryeministrin Albin Kurti e kanë lutë me u vesh në dikafc, uniformën e UÇK-s, por nuk është vesh. Sa, çka mendoni ju për këtë, a është e vërtet? Shiqo, me Albini ka qenë zëvendësja e Dende Mosit. S'mun ja hup kërkush. Domethonë ka qenë ma i notë se ushtar. Mm. Se ushtarak. Mirë po, e kanë lutë, kanë thonë që çka, me vesh uniformën, me marrë armën, edhe me najtë me neve qitu, edhe me najtë tonë bashkë. Po. Mirë po ati, ai u mësu me...